elektorati më stabil dhe më i qëndrueshëm. Por kur ndeshkon, për çka ajo kohë LDK kur më nuk është e para. Definitivisht, edhe pse është bërë një unifikim i elektoratit thjesht në krye të LDK-s dhe në mekanizmat udhëheqës në vendimorje, filloi një farë tendencë që të ndrohet brumi ideologjik dhe profili politik i LDK-s dhe fillon të implantojnë një ADN tjetër. Elektorati LDK-s është tradicional. LDK-ja është parti popullore. Imuniteti i saj thjesht i hudh jashtë të gjitha tendencat. Ne kemi pas emnime në postet larta publike dhe institucionale vetëm një grupacion të caktuar që ka qenë i ofert me kryetarin apo edhe ata obortarët e ti. Dhe elektorati LDK-s e ka thënë shumë bukur edhe zoti Mustafa në atë letrën e ti publike, thjesht është anashkalu. Kanë ardhur në thonjë za prurje të reja, a LDK-ja ka të reja, ka potencial kadrovik, politik, akademik, qarkut kulturor, ka intelektual dhe teknokrat që pa modesti nuk i ka asë një subjekt politik në Kosovë. A është tani LDK-ja edhe në krizë të identitetit me këtë rezultat, pasi të rinjët jo se e kuptojnë që a i bjen rrugovizmi, vendosja në jo të majtë, jo të djathë, jo se tani po konsiderohet, po lexohet nga votuesit, pasi asë një parti nuk po mund të jetë asë shumë e djathë, asë shumë e majtë, paka shumë po menagjojnë me situatën. Mos harroni, LDK-n në këto zgjedhje ka mundur LDK-ja. Ne kem pas një abstancë të madhe të trupës elektorale të LDK-s, të votuesit tradicional, dhe një levizje që është në base edhe një fenomen politik atipik që ka votuar një parti komplet rivale dhe me ideologi komplet kundërt me lidhën demokratike të Kosovës. Unë nuk besoj që LDK-ja ka krizë të identitetit, LDK-ja ka një brum ideologjik, ka strukturë. Faleminderit prej 103.000 votuesve të LDK-s, që për kunder një zhgënimit madhë dhe që e goditën ekskluzivisht leadershipin e kësaj udhëheqësie. Kokën dhe një grup njerëzve atë. Prandaj... Se ishte heshtje para zgjedhjeve, kemi diskutuar dhe me zotin Telaku... Nuk ka qenë heshtje, sepse unë konsideroj që LDK-ja goditjen matë modhe e ka morë në koalicionin me PDK-n me 2014. Thjesht ishte plebishit i antarësisë e LDK-s jo me PDK-n. Dhe kryetari në largemi LDK-s e bëri atë koalicion dhe nga goditi shumë. Në 2017... Nëse shikojmë vota 2014-2017, LDK-ja nuk është se ka humbur shumë. Nëse më lejon, një minutë të elaboraj. Në vitin 2017, bëm koalicione me disa partit vogla që nuk janë në brumin politik dhe filozofin politike të LDK-s. Tëre, dollem partia e tret me 4-5 subjektet vogla që nuk përkonin me bazën ideologjike dhe identitare të lidhës demokratike të Kosovës. Në vitin 2019, ishim në opozit. Unë kam qenë deputet i legislaturës e 2017-2019. Këm bërë opozitarizëm bashkë me levizjen vetëvendosje. Ne kem qenë artikuluesit kryesor. Dollet një deputet më pak se vetëvendosje. E krijum një frym. Ishte kërkes elektorale që zonja Osmani t'i pri listës. Pa modesti, kom qenë zyrtari i pari LDK-s që në një televizion publik, kur me është bërë pytja, kush do t'jetë kandidat për kryeministër,